Rikthehemi studios të nderuar televizionistë, sikur se është njoftuar dhe në faqen tonë www.abcnews.al, Artan Hoxha na është bashkuar përsëri. Artan, përshëndetje. Nuk e respektove afati që the, nesër the te kolegja Juli Xhokaxhi në byro politike, do dalë dhe do ta them, po tu desh pa kohë për të verifikuar? Jo, të nesër, në fakt unë zora për atë që thashte Juli, sepse bëj fjalë për operacionin anti-KÇK. Apo FL-ja e famshme, se përdorim emrat koduar tani. Operacioni Forca e Ligjit. Dhe pretendimi im atë ditë ishte përballë një përfaqësuesi të qeverisë, ishte që besueshmëria mbi këtë operacion nuk është ajo që pritet nga opinioni publik. A ishte fotoja me çunat e Reneas që nxorja të nesër? Jo, nxora foton e kryeministrit Rama me një nga personazhet që ishte i pari në listën e FL-s. Dakor. Pra, me zyrtarisht figuron si biznesmen, ndërkohë në komunikatën e policisë thuaj që akuzohej për një seri vrasjesh për hakmarrje, vrasje që filloni nga 2009 deri në 2016. Pra, akuzohej që një personazh i tillë, që ishte i dytë ose i tretë në listën e OFL-s, pra operacioni Forca e Ligjit, që ajo përfaqësuesja e operacionit bërë tani maskoti i operacionit Forca e Ligjit, ajo policia, psikologja me veshëm uniform policie dhe me syze të errëta, lexoi 100 zezër për atë personin dhe ndërkohë ne zyrtarisht po na thuaj që do goditet pa dallim krimi dhe unë xhora imazhet e këtij personit i cili ishte në një drek në ambient të mbyllur në resortin e vet në Elbasan, në një situatë krejt normale, gjatë kohës që kryeministri është në detyrën e kryeministrit. Pra, kur e mori vesh kryeministri apo policia e shtetit se ky person i paska marr pjesë në gjithë këto vrasje, kur atij e thuaj që kjo foto është bërë në janar të 2017-s. Ndërkohë OFL-ja në deklaratën zyrtare thoshte që ky është dyshuar për vrasje që nga 2009 deri në 2016, për organizim të një zinxhiri vrasjes. Mes tyre është një rast i Gentian dhe Nezir Beqiri, babe Bir, që u vran në vitin 2012, mos gaboj, janë vrarë ndërsa ishin në arrest shtëpie, rrushin me policë, dhe janë vrarë, janë ekzekutuar aty. Dhe ndërkohë kemi një njerëz pendito, pra që është në burg, i cili Ervis Bardhë me stadion e ka, i cili ka ja 8 muaj tani që është marrë në mbrojtje nga shteti dhe familja e tij dhe nuk i merr njerëz, nuk bën njerëz veprime për deklarimet që ka thënë ai. Dhe ndërkohë kur nisi operacioni anti-KÇK, pra kur nisi, kur e prezantoi kryeministri Edi Rama nismën anti-KÇK, simboli që ai zgjodhi ishte pikërisht vendimi i dhënë nga një gjyqtar i Elbasanit, që quhet Tomor Kululli, i cili kishte liruar 5 ditë para se të Edi Rama në 25 nëntor të vitit kaluar të shpjegonte nismën anti-KÇK, kishte liruar nipin e këtij biznesmeni që unë zëra në foto. Pra kishte liruar Florent Çapin, për të cilin Edi Rama tha, një kriminal tha që hyri me pranga në gjykatë dhe doli me duar në xhepa. Një kriminal tha për të cilin shteti jon tha i ka ofruar mbrojtje një dëshmitari që ndodhet në burg, ka marrë në mbrojtje familjen e tij për të zbërthyer serialin e vrasjeve dhe ky gjyqtar i tha që është pjesë e KÇK-s, shkon e liron këtë banditin. Ndërkohë, pra këto janë gjëra që i ka thënë kryeministri, nuk i them unë për herë të parë që të përbëj çudi për publikun. Kjo ka qenë shpjegimi i kryeministit për mbani mend atë ditë përball video wall-it dhe është ja u shpjegon të gjithë të tjerëve. Pra, çfarë kishte detyruar qeverinë të ndërmerrte këtë veprim emergjence kundër krimit të organizuar, sepse kështu u prezantua. Pra, ai mori si simbol rastin e Florent Çapia, si ishte liruar nga ky gjyqtar, dhe që Florent Çapia akuzohet për seri vrasjes për fshirje dhe biznesmenin në fjalë, dhe shteti ndërkohë kishte një dëshmitar të mbrojtur, i cili në fakt nuk është thjesht dëshmitar, është i penduar, është bashkautor në vrasje, është njeriu që ka marrë pjesë direkt në vrasjen e Gentian dhe Nezir Beqirit në Elbasan që ka qenë në mbrojtjen e policisë. Vrasja ka ndodhur ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Pra, këto nuk kanë lindur sot, këta këtu janë. Ne kemi shpjeguar vazhdimisht. Fakti që nxorra unë ishte ky pikërisht ky. Domethënë papritmasi, ky operacioni që u prezantua 25 nëntor, që e shtyu tërmeti që ra datë 26, se tërmeti kroi një emergjencë tjetër. Sa pa kaluam çik pasojat e tërmetit, më njëherë filloi kjo OFL-ja. Dhe OFL-ja nis pikërisht me këtë personazh. Dhe ndërkohë unë xhora një fakt, na shpjegoni këtë histori që ne ta besojmë që ju e keni seriozisht. Dhe nuk ka ndodhur çështje të tjera. Ku ishte problemi? Sepse kryeministri ka qenë në atë resort ndërkohë që ishte kryeministër, brenda harkut kohor të përfshirë nga deklarata e OFL-s, operacionit Forca e Ligjit, ishte në një vend që ai dinte shumë mirë se ku po shkonte.
i shëgjëruar dhe i siguruar nga garda Republikës dhe nga policia lokale dhe policia që shkon nga kryeqyteti sepse po lëviz kryeministri atje. Dhe fakti tjetër është ky personazh që është etiketuar në këtë momente si organizator i një grupi që ka bërë gjithë ato gjëra. Ora s'është i dënuar. S'është i dënuar. Pra ti po i çon një formular, po e nxjerr në media, po e diskrediton, po e sulmon me gjitha këto, vetëm për t'i dhënë një, si them, për të rritur audiencën edhe vëmendjen publikut dhe medias mbi një veprim apo mbi një aksion policor që pretendohet që po lufton krimin organizuar. Kjo ishte fakti që nxëron. Pjesa tjetër pastaj, ajo që unë përmenda, rastin e Ekuadorit, rasti i Ekuadorit është tjetër gjë dhe ka të bëjë, dhe besoj në ditë të vijnë, do kemi rasti të ta shpjegojmë, ka të bëjë me atë thelbin e gjys. Para se të shkojë rasti i Ekuadorit. Jo, çfarë do të them? Që ti lidh thotë treja. Kjo është fjalia e fundit. Po foloja një sekondë. Fjalia e fundit. Rasti i Ekuadorit. Pra, çfarë lidhje ka? Para dy javësh ne këtu nxorëm një video të një kryebashkiaku apo ja. Po. Duke konsumuar lëndë narkotike kokainë. Në një lokal publik. Pa, në një i bashkisë të vogël. Një. Ndërkohë kemi në 17 janar në Kamës mbrojtur një person. Zhduket, si ja kemi gjetë akoma kufomën atij person. Personi pa fajshëm, pa ngarkesë kriminale. Pa prit mazi, zbulojmë në fund janarit një resort në Shijak, një grup i madh që kishte bërë gjithë 4 orë, zbulojmë që një ngarkesë e madhe kokaine nga Ekuatori ishte rrëmbyer në Portsmouth të Anglisë dhe që të liroi ngarkesa prej 285 kg aty u mor pen këtu në Kamës. Pra shi si lidhen ngjarjet. Ajo kokaina që shqiptarët kanë shkuar në burim, pra në Ekuator, e cila transportohet në Evropë, e cila shpërndahet në Evropë nga grupet kriminale, dhe parat e këtyre grupeve kriminale vinë në Shqipëri, investohen në investime publike, në resorte turistike, në blerje votash, në blerje mandatesh të të përzgjedhurve politikë, investohen në elitën politike dhe jasi u kompletua mozaiku, jasi dalin gjithë personazhet e rëndësishëm, jasi dele pabesueshme operacioni që përfundon në ndalime makinash të blinduara. Unë s'kam sot, kam vite që e them që bosët e vërtet në Shqipëri, të krimit organizuar, nuk lëvizin me makinat blinduara. Edhe i herë. Lutem zotrimve ata e dinë, për nuk është se dinë, s'ka nevojë policia shtetit ta tregojë unë, se ata janë çdo ditë duke monitoruar rrugët e vendit. Është tjetër gjë sa i lënë bëjnë detyrën. Sinqerisht, për këtë unë dyshim i më është që lëreni policinë mbi detyrën, kaq. Por që policia e shtetit e dhe shumë mirë që bosët e vërtet, ata të mëdhenjës e trafiku ndërkombëtar narkotikëve, nuk lëvizin me makinat blinduara. Me makinat blinduara lëvizin ata që kanë probleme sigurie, pra që kanë hasmërira, që janë përfshirë në vrasje, në pengmarje, dhe që kanë sinjale që do goditen. Dhe ai përdor blindin, jo se blindi e mbron atë. Se ne kemi parë atentate me armë kundër tanke ndaj makinave të blinduara që në fund të shekullit ka kur është vrarë Denis Gina me Dion Sheu. Vrarë 99. Shkolla bashkuar. Po, në blindi ishin dhe ata dhe i ra me armë antitanke. Banda e rrugës Kavajës e dinte që në atë kohë si të ngrejnë ajër, domethënë edhe kur je brenda në blindi. Kështu që ta që mbajnë blind dhe që lëvizin me escorts dhe ka po ta vini re, ka personazhe që vijnë nga bota e krimit, ka dhe biznesmen të fuqishëm që përdorin makina të blinduara. Pse? Sepse janë kërcënuar dhe kur një biznesmen lëviz me eskort dhe makinë të blinduar, do të thotë që policia e shtetit nuk e garanton dot sigurinë atij. Prandaj ai merr masa për të mbrojtur vetë. E njëjta gjë ndodh dhe një personazh të botës krimit, i cili ka qenë i dënuar për vrasje, ka dalë nga burgu, si mendon? A e dini ju çka ka bërë ky Dashamir Gjoka që shkuan i sekuestruan mjetin e blinduar ta? Para 2 vitesh i bën atentat, ishte në mjet të blinduar, se po mos ishte në mjet blinduar, ishte me gjithë familjen e vet, ai do ishte sot i vdekur, dhe nga paniku që e kapi, mjeti blinduar e mbrojti nga sulmi fillestar, e di çfarë bëri? Me mjetin e blinduar hyri brenda ndërtorinë e policisë. Shkoi vet me këmbë me duke drejtuar vet mjetin e blinduar dhe hyri në polici dhe kërkoi mbrojtje. Pra blindi shërben dhe këtë e kemë statistikë nga profesionistët që merren me atë fushë, që thon blindit të shpëton nga goditja e parë. Kaq është aftësi blindit. Pastaj ti pra ti jep mundësi që ti të mbrohesh ose të reagosh për të shpëtuar një sulmi të papritur, të befasishëm. Për kaq shërben blindi. Kështu që
parë në këtë prizëm, blokimi i mjeteve të blinduara, thash ka biznesmen në Shqipëri që lëvizin me eskorta, me fenelina, me ikini parë, mes Tiranës lëvizin ata. Unë brëm pash një limuzin, bilis nuk e filmova dot, limuzin mes bloku, këtë blokuar bloku, limuzin e bardhë, që mund ta kenë marrë disa për ditëlindja, ku di unë për qëtë. Çani do blokohet çdo makinë aty, po, dakord, hajti blokoj. Por tha shumica e tyre, edhe një pjesë e makinave që u janë bllokuar personazheve të botës krimit, a dini që figurojnë në emër të kompanive të mëdha të biznesit në Shqipëri? Atëherë si do ta bëjmë? Pra prandaj po them që kjo është gjasme, nuk është ajo që presim ne. Ndërkohë bosët e vërtet, ata që nuk kanë probleme deri tani, nuk janë ekspozuar deri tani, as nga media, as nga rivalët, as nga agjencitë e zbatimit ligjit, i keni me smart. Nuk del ai me, s'ka nevojë ai dalim me blind, ai del me smart. Çfarë do të bëjmë tani? Të fillojmë bllokojmë dhe smartët, i nxjerrim gjithë jashtërie. Pra, lufta me krimin e organizuar nuk është luftë dhune, është luftë inteligjente. Pra, krimi i organizuar është natyra më inteligjente e krimit. Dhe ti nuk mund ta luftosh krimin e organizuar me postbloqe që del mes rrugës. Po do ta luftosh me inteligjencë. Do t'i përgjigjesh inteligjencës me inteligjencë. Krimi i organizuar është forma më inteligjente e krimit. Si do ta luftojmë ne me kalashnikov dhe me maskën? Unë e mora përgjigjen e pyetjes për aksionin, se këtë doja të pyesja për efikasitetin e aksionit. Flasim pak për dritan Recepin, sepse është një personazh për cilin kujtoj ti ke thënë, të ka marrë në telefon, ku ka qënë dhe vazhdon të jetë në një burg të sigurisë lartë në Ekuador, një numër mbajmënd ke treguar që ti nuk e njeh, dhe zakonisht nuk i hap numrat që nuk e njeh, për herë të dytë je bërë kurioztar nga prefiksi i panjohur, e ke hapur dhe pastaj ke hedhur atë telefon. Shiko, tani, nga ky moment që kuptoj qartë që ka qenë një moment s'po që e paniku, po një moment që nuk e dashur të bësh me këtë person, këtë personazh të cili vetëm sa i ke përmendur emrin në një program. Ti shkon dhe komunikon tani me këtë. Jo thjesht e kam përmendur emrin. Dhe përmendi emri, edhe në atë rastin që kam marrë, ishte zëri nga ana tjetër që ishte duke i dashamirës. Puna është ne e dim se ose më sa kundë dia qartë se më ka po flisja. Ajo që do të si arrit ta kontaktosh? Që fillon vetë. Pse kanë të kontaktove? Vetë pyetja jote. Pra, ky personazh më ka nuk është personazh që ka dalë së fundi. Unë thjesht e mbaja mend ose e kisha në memorien time ose në arkivën time, sepse kam një karrierë gjatë që merrem me terrenin dhe me kryesisht me kriminalitetin. Dhe sigurisht, olloj personajësh, për njerëzit që mbaj mend kronikat që ju kam nxjerrë për kultivimin e kanabisit në lumin e Vlorës, dhe ishte kryeministri Fatos Nano, Skëshar dhe as Sali Berisha akoma. Kam bërë një kronikë atëre që mbaj mend nxori rajunën mbrapa. Që është shumë e bukur, domethënë shumë spektakolare, siç ishte edhe terreni i tillë, dhe përshtypja e parë që më la muaj është foto që shkoi që ke dalë mes kanabis. Në kohën kur flas në kohën kur ishin më kohë ishte Fatos Nano kryeministri 2004 më duket. Dhe kur kam shkuar në lumin e Vlorës në atë kohë, aty kam filluar të pyes, kërkoj, të shikoj kush janë. Zona që ishte e piqen atë kohë fillonte nga Velça dhe vazhdonte Ramic deri në Vërmik. Është një zonë e izoluar në fakt, por që në atë zonë lulëzonte. Ishte zona kryesore në atë kohë. Pra kanabisi nuk është një gjë që ka na doli na bëri Sajmirin, tu e kishim ne. Thjesht Sajmiri dha një ose në kohën e Sajmirit i dha një konotacion tjetër. Dhe duke gërmuar që ta pranonte. Që nga ajo kohë, po siç punca e mirë është më e madhe, një besoj një ditë do dali dhe histori se si ka qenë, e vërteta reale, jo e vërteta e kanabisit poshtë, e vërteta e vendimarrjes lartë. U morën një vendim lartë dhe u lulëzua Shqipëria poshtë. Dhe nga ngjarjet që kam ndjekur në atë kohë, një nga emrat që më kishte tërhequr vëmendjen, ishte personazhi në fjalë Gramoz Recepi. Gramoz apo Dritan, apo të dyja bashkë? Emri i vërtet i tij është Gramoz Recepi, Dritan Recepi, ai e ka ndryshuar emrin më mbrapa, është i vitlindjes, është 40 vjeç, për dhe që i vitit 80, ka lindu në prim, po, 76 e po. Po, në vitin 1980, është akuzuar për një ngjarje që në moshë ura që në 18 vjeç. Fillimisht, ne në media të kemi shkruar që janë vrarë dy police dhe një pronare një lokali, në Fushkruj, por më mbrapa dhe i vetet si aronë që bëhet fjalë për një efektiv policie, durim Kasmi, dhe për rastin tjetër për Arben Keqin, ai thotë që nuk ka qenë dhe nuk asnjë gjykim nuk ka qenë këy për atë çështje. Ndërkohë ky pranon pjesën tjetër që është gjykuar dhe është dënuar për durim Kasmi dhe për
Arben, më falë dhe për Raim Bakiasin, që ka qenë pronari lokalit. Pra këto dënimi që ka aktualisht, ose që është dënuar në Shqipëri, fillimisht me burgim të përjetshëm, dhe pastaj pra që në moshën 18 vjeç, dënimi pastaj ka shkuar në 25 vjeç, dhe aktualisht në sadi unë është prishur ky vendim gjykatën e lartë dhe pritet të rigjykohet çështja në gjykatën, është prishur gjykatën kushtetuese në 2018 dhe pritet të rigjykohet në gjykatën e lartë kur gjykata e lartë të formohet, sepse ne s'kemi formuar as gjykatën e lartë. Pra, dritare Recepi apo Gramozi Recepi ishte një personazh i cili u b, ai që u b, për një pyetje për kryetaritetin. Një teorikisht, po të kështë që në Shqipëri do t'ishtë në burg, deri sa të formoj gjukata e lartë. Do t'ishtë në burg. Do t'ishtë në burg. Do t'ishtë në burg. Ka patur rasti që dhe kanë dalë, po këtë do t'ishtë në burg. Ngjarja që e vurjet në qendër vëmendjes, ishte arrestimi që ishtë bërë ati në vitin 2006, është kapur në hollin e Hotel Tiranës, qendër kryeqytetit, bashkë me një shokun e vet, me dy armë paleje, armët të cilat i ka marrë përsipër shoku i vet mbrapa. Është dhënë lajmi më të madhe, pra tani kishte ardhur Partia Demokratike në pushtet, kishte shuar situata, që është kapur vrasi me pagesë i dy policëve. Ndërkohë, ka patur një detaj interesant në atë kohë, për shkak të emrit të madh që kishte dritan Recepi, apo Gramozi Recepi, policia e Durrësit u vu në, si them, u vu në, ose u xhelozua, pse policia e Tiranës e nxori si operacion të vetin, ndërkohë që ai akuzohej për një krim që e ka bërë në qarkun e Durrësit dhe kapja e tij u b prej ndihmës që dha policia e Durrësit. Për këtë shkak u b transferimi i tij nga Tirana dhe u çon në Durrës, sepse Durrësi thoshte e kapëm ne dhe ky duhet të rritet ne. Dhe ky u lëviz nga Tirana në Durrës. Dhe në Durrës, ndërsa shkoi prokurori i krimeve të rënda për ta marrë në pyetje dhe oficeri policisë gjyqësore, pasi ata mbaruan së marri deklarimet, a i konstatoj që të dera, vetë Gramozi Recepi, dera kishin një problem, pra dera ku e kishin lënë, dhe në i moment që a i thot e hapën dikush, a i la hapur atë derë, a i hapi derën, ktheu xhupin nga ana tjetër, se kishte xhup që vishin dy krahët, mori një dosje që i gjeti aty, e vuri në sjetull, dhe policit që ka gjetur në korridor, i ka thonë, mbaruan puni, i ka thonë, tani unë do të dalë, se zdinda nga dilte. Dhe policit vetë e ka shoqëruar, deri tek policia të oficerit rojës. Dhe i ka thënë, ky personi nxirë jashtë thotë se mbaron. Kur del jashtë i thotë ai polici tjetër, mbarove punën, thotë po i thotë, ky ka mbaruar. Dhe hapet dera, ai del dhe që nga ky moment ky personazh është dukur nga Shqipëria dhe nuk ka qenë më, nuk rezulton më të ketë qenë në Shqipëri. Do të thënë çdo aktivitet që ka bërë jashtë Shqipërisë. Ai e ka jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Pra çdo aktivitet që nga e kokë, që nga ky moment i vitit 2006 që unë sapo paraqita, ky është larguar nga Shqipëria dhe nuk ka qenë më prezant në Republikën e Shqipërisë. Gjithë aktiviteti i tij, arrestimi në Holland, ekstradimi në Itali. Është arrestuar në Holland në vitin 2008, në 30 mars të 2008-s, pra 2 vjet më si ka ikë nga Shqipëria, për trafik kokaine. Dhe është ekstraduar në Itali. Në Itali është dënuar fillimisht me 25 vjet për trafik kokaine, për 5 kg. Trafik kokaine, bashkë me persona të tjerë, dhe është dënuar në fund me gjykim të shkurtuar, gjë që e ka pranuar edhe ai vetë, si duket gjatë gjykimit, me 16 vjet e 8 muaj burg. Dhe mbasi ka bërë 3 vite burg në Itali, në 11 mars të vitit 2011, me dy shqiptarë të tjerë, është arratisur nga burgu i Vageras dhe është duk nga Italia. Pastaj është kap në Korik, në Mosgaboj, të po ati viti, në fakt është pretenduar në media ka dhe lajmi që e u kap natën kur Barcelona fitoi Champions League-ën në Rom dhe kur mundi Manchester United, më zgaboj, 3-1 dhe atë natë ai është kapur nga policia spanjolle. Atë ditë kishte ndodhur një grabitje në një bank në Barcelonë, grabitje në bank në Vilitburg, grabitje shumë të madhe dhe policia në Barcelonë ka qenë në operacion, në alarm dhe gjatë atij aksioni është kapur edhe personi në fjalë. Duke qenë që është kapur me domethënë në atë kohë dhe me dyshimet e asaj kohe, mediat spanjolle i kanë veshur edhe këtë pjesën e grabitjes. Vetë Gramozi Recepi, në intervistën që na jep ne, e shpjegon që nëse do të ishte i përfshirë në grabitjen e bankës në Barcelonë, që thuaj që u grabitën diku 1 milion e gjysë euro, Spanja nuk do të lejonte ekstradimin e tij. Në fakt, logjikisht kështu funksionon. Pra, çdo vend kur ti bën një krim aty, të mban aty një herë, pastaj të kalon te ekstradim. Dhe është fakt që një muaj më mbrapa, pra, ky është kap në fund qeshorit, një muaj më mbrapa, në Korik, Fungorikut, ky është ekstraduar nga Spanja në drejtim të Belgjikës. Në është vendosur aty në burgun Marx Platz të Antwerpenit,
që është një nga dy portat kryesore, pra bashkë me Rotterdamin, nga zbarkon kokaina nga Amerika Latine për tregun e Bashkimit Evropian. Dhe është vendosur në këtë burg. Pra në bërsh ekstraduar nga Spanja, është quar në Belgjik. Tani si ka ikur në Belgjik? Ai tregon që jam më pëlqejnë thotë këto pjesët dhe më punon fantazia, dhe një revista që jep për mua, më punon fantazia për këtë rast, thotë, jo që nuk njoh në një të dënuar, thotë që nuk do të arratiset. Bolt i jepet mundësia, thotë, arratiset. Unë thotë, ej, kam dhe një aftësi tjetër që më vinë vazhdimisht, kam ide atraktive që më realizojnë objektivin që kam. Pra, nëse tjerë dështojnë, ky e plotson planin, e bën arratiset. Çfarë ka bërë në Belgjik? Në Belgjik ka shfryzuar një pjesë të burgut, ku po bëshin punime, po merremetoheshin. Dhe ky ka shfrytzuar ulin e vigjilencës aty dhe i maskuar edhe zhdukur si punonjës i asaj kompanisë që bënte punime, nuk e di nga drejtën e kësaj juar të veshjen, por zhdukur nga Belgjika. Dhe nga ky moment, pra, ndërkohë që ky është arratist në Itali, në Shqipëri filloi gjyqi për vrasjen e dy policëve. Pra për gjarën e 99-s. Dhe fillimisht gjykatës i është sjell shkresa nga Italia që personi ndodhet në burg. Sepse kërkoi dhe deklarimin e atij. Kur ka vazhduar seanca tjetër, mas 2 muajsh, dhe është kërkuar prezenca e presionit, e personit në fjalë, pra e Gramon Zërgjepit, nëse mund të bëjë me videokonferencë deklarimet ose si që ka pasë rastet tjera, autoriteti italiane kanë sjellë përgjigjen që personi që ne e kishim në burg, ka ikur, nuk e kemi më në burg. Dhe aty ka vazhduar gjykimi i tij në mungesë në Shqipëri. Ndërkohë, ky mas arratisjes nga Belgjika, është dukur nga Evropa, nuk është parë më. Deri sa shfaqet në 26 qershor të vitit 2014 në qytetin më të madh të ekuatorit, një shtet në anën tjetër të botës, Guayaquil, që është njëkohësisht dhe porti më i madh, edhe pse kryeqyteti Ekuadorit është Quito, ku aktualisht po vuan burgun Gramoz Redzepi. Ky është kapur jo në asat ku është kapur ngarkesa, në fakt, për çfarë është akuzuar. Operacioni ka qenë në lidhje me ngarkesë prej 249 kilogramësh kokainë, pra një ngarkesë shumë e madhe. Dhe pres vetëm një sekond. Po. Kushdo që na dëgjon thotë, çfarë aftësish duhet të ketë dikush që të kaloj kufit, të flasë italisht në Itali, të shkojë në Antwerp të flasë gjuhën flamande, jo as frëngjisht, jo po gjuha flamande që është dialekti holandishtes, që është më e kufizuar si gjuhë qarkullimi, në Spanjë me spanjisht, në Ekuador prapë me spanjisht. Domethënë këtu çfarë aftësish organizative, personale njohje, linguistike e të tjera duhet ketë një individ që të futet në rrjete, siç mund të jetë për një inxhinier të futet punoj inxhinier diku, pavarësisht se atje kërkohet diplomë, këtu nuk kërkohet diplomë, por këtu kërkohet nuk e di çfarë. Atëherë, domethënë njohjet personale, aftësia, se në rastin e arratisjeve the, po, ka fantazinë e tij që shfrytëzon dobësitë e sistemit. Kurse në rastin e një kontrabande apo të një tregtie me shtrirje ndërkombëtare, është ndërveprimi midis strukturave gjithë ekzistuese, apo jo? Me sa di unë, ai flet 4 ose 5 gjuhë. Dhe me kemi një poliglot. 5, domethënë 4 ose 5, këto janë 5 gjuhë kryesore që përdoren sot në botë, dhe ai njeh shumë mirë. Jo thjesht i flet, po i njeh shumë mirë ato gjuhë. E parë. Dhe ai prandaj është bërë ky që është bërë sepse ka gjithë këto lloj, i ka kaluar, si them unë, ajo që quhet trajnimi për të bërë në ato nivele, ky i ka kaluar vetë. Nuk i ka më dëgjuar, por i ka bërë. Domethënë, ka shkapur, është arrëtisur, ka ikur, ka bërë, ka krijuar kontakte. Imagjinon të hysh në burg, çfarë kontakte shkrijon? Çfarë gjendje aty brenda? Atje nuk gjen profesor, doktor, shkencash. Atje gjen profesorin e famshëm tek ai filmi me Camorron italian. Po duhet të ketë interes profesorit hapet me ty, ose duhet ti të imponosh respekt profesorit që të hapet. Dhe fakti që ai ka mbijetuar të gjitha këtyre, unë jam përpjekur që edhe ta kuptoj jo për këtë rast, por më parë që pse ky njeri ka patur gjithë kjo duhet të thonë me gjithë aventurë. Aventurë, po duhet të quajtur me gjithë peshën që ka fjala karrierë në botën e krimit ndërkombëtar. Ai në një moment më shpjegon që në vitin 2005 ka qenë regjistruar për në fakultetin juridik. Dhe ka dashur që ka qenë kur është arrestuar në 2006, është arrestuar ndërsa ishte student i fakultetit juridik. Pra, ai thotë që unë isha nisur dhe dëshira ime thotë ishte që të bësha një ditë jurist.
jeta thot më mori në atë rrjedh që unë nuk kisha mundësi tjetër dhe ai shpjegon rastin për shembull e Hollandës, e Italisë, e Belgjikës, e Spanjës, sepse e kam pyetur për këtë gjë. Ai e pranon që këto vende është marrë me trafik kokainë dhe ka patur lidhje me persona që vinë nga bota e krimit. Të absolutisht dhe dënimet ai di dhe shikoj në momentin që është kapur në 2014-ën ishte 90 persona më të kërkuar të Interpolit. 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 Ishte në 10 persona më të kërkuar. Dhe në kartelën e tij shënoi person që di shumë gjithë huaja që përshtatet shumë kollaj me mjedisin, me mjedisin, me ambientin ku jeton, që paraqet rrezik për të lartë, që ka aftësi shumë të mëdha për të humbur në turm, për të penetruar në turm, pra që e vlersonte me një kartel maksimale. Gjë që kjo e bën të vështirë për agjencitë e zbatimit të ligjit. Një personazh të tillë me këtë lloj backgroundi që të përballesh me të. Dhe ky gjatë intervistës besoj publiku do ta shikoj në vijim nesër, sot dhe nesër, edhe nëpërmjet të webit të televizionit ton. Ai e shpjegon që unë jam nisur thot në fillim për të bërë jurist. Përfundova thot një killer me juridik. Pra, përfundova sot në një trafikant që jam me juridik. Më kanë akuzuar atëherë për killer me juridik, thot, tashmë jam një trafikant me juridik, thot. Sepse nuk e mbarova dot atë shkollën, por jam detyruar ta mësoj, thot, jurisprudencën e Shqipërisë, të Italisë, të Spanjës, të Belgjikës, të Hollandës, të Ekuatorit, sepse kam qenë thot i ekspozuar përballë ligjit në këto vende. Pra ka qenë aty i arrestuar, i dënuar, pra ka shumë gjëra që ky nuk i ka do i, nuk i ka patur, si themu, nevojë ti mësoj në shkollë. Kto ja ka mësuar jeta. 2014 u kap në Ekuador. Ky është kap në portin më të madh në Guayaquil, në qendrën më të madhe tregtare që është atje, Mol del Sol e ka ajo qendra. Është nga i vitesh në burg në Ekuador. Është që nga i vitesh në burg. Aty ka qenë një operacion për një ngarkesë kokaine për 249 kg, që kalon me mesazh dënuar. Dhe ke parasysh kjo lloj ngarkese shtohet shumë mbrapa edhe shkon te 100 milion euro me tregun me vlerën që shkon në Shqipëri. Në fakt në atë kohë janë arrestuar 11 persona nga një operacion. Në një banesë ku është gjetur lënda narkotike, është kap një shtetas nga Kili dhe tre persona të tjerë, ekuatorian. Pastaj janë kapur edhe 6 tjerë, ndërsa ky vetë është kapur në të qendrën tregtare, në shoqërinë duket ka qenë një personazh, nuk e di femër mbas se ka qenë. Dhe është vendën hetim, fillimisht ka qëndruar në burgun e Guayaquilit. Unë do t'i kërkoja regjis, domethënë sepse shikosh se çfarë gjendje çfarë bëhet atje. Burgu i Guayaquilit t'i japi një video që vjen nga brenda burgut. Atje është ngjarje kur aty është ekzekutuar El Cubano. Kjo është pamje e brendshme e burgut në Guayaquil. Në këtë burg ndodhen dy bosë për të mdhënë të kokainës në Ekuador. Gjatë kësaj ngjarje janë marrë peng 23 policë, punojnë policie, dhe të burgosërit që shikoni janë të pajisur me Kalashnikov, me armë automatike dhe bëhet luftë brenda burgut. Në këtë ngjarje, sa do të pyes apo celulari, po kur ka armë do ta shpjegoj. Në këtë ngjarje, atje ky është niveli i burgjeve, po flasim një nga vendet më të korruptuara të botës, Ekuatori, dhe më problematik. Ekuadori ka vetëm një avantazh për trafikantët e kokainës, që moneda në Ekuador vendas është dollari. Pra, aty nuk ka nevojë të bësh shkëmbim apo change monedhe. To janë pamje që janë brenda burgut, pra të filmuara nga brenda burgut. Aty kanë qenë ose ndodhen dy bosë më ndëj, thash edhe një herë të trafikut të kokainës në Ekuador dhe imagjino ti jesh në të njëjtin burg me ta, çfarë lidhjesh, jo, dhe mund të krijosh. Në këtë rast është ekzekutuar njëri nga bosët, i cili është i softuar trupin atje, El Cubano quhet. Pra janë grupe të rivale që luftojnë me njëra tjetrën. Pra, kjo video është bëjmë për të kuptuar se qa ndodhë atje, pra me qëfar kemi të bënë. Mbas arestimit në Guayaquil, ka dalë në gjykim dhe është dënuar me 13 vite burgë. Aktualisht, për të ngarkes kokaina, pra 26 qeshor të vitit 2014 dhe mbaj mëndë mirë atë datë, sepse po atë datë në mos gabojnë në Shqipëri është vërarë drejtori apo administratori i bankës, i një banke nivelli 2 në Tiranë, Artan Santu. Po atë ditë. Nuk them thjesht e mbaj mend si datë, nuk mos më shiko me dyshim. Thjesht e mbaj mend si datë. Kështu se njerëzit zakonisht bëjnë kështu, po mund të jetë ose është koincidencë. Dhe ky është kapur, ai atë muaj e kam quajtur në fakt muaj i zi në Shqipëri, muaj qeshori 2014-s, sepse në datën 3 mos e kujtoj unë në Tivar,
të malit të zi, është kapur një narkes për 230 kg kokaine që vinte nga ekuatori dhe shkonte në Fier, për një Rapo Company në Fier. Në datën 9 të shkap një shtetas kolumbian në aeroportin, Triana, Augusto Triana e ka patur, e shkapur në Rina, si cili kështë ardhë në Shqipëri për të marë parate kësaj pagese në përmjet një bankin nivellit 2, pra u kap kolumbianin në Rinas. 3 ditë mrapa u kap laboratori kokainës në Fushkuqe, në Shqipëri, pra në datën 12. Në datën 9 deri në 14 qershor të patë viti në Lazarat të zhvilluar operacioni anti-kanabis, lufta e madhe nëse kujtoni, Forcave Renea me Lazaratin ku gjetën 100 ton kanabis, ja 3 laborator për punimit vajt, kanabisit, një heroinës, një kokainës. Dhe gjithë këtë muaj i zi për ngjarjet në Shqipëri që kanë të bëjnë me trafikun ndërkombëtar të kokainës, përfundon me ekzekutimin e drejtorit bankës aty që thashtoi mund të jenë koincidenca të gjitha, por ka ndodhur në atë muaj në qershor të vitit 2014. Dhe vendimi i dënimit për Gramozër Xhepin në Ekuator aktualisht është 13 vite burg. Por ka një element shumë interesant. Ky vet nuk e ka pranuar përfshijen atje në këtë ngarkesë. Dhe çuditërisht personat e tij që kanë pranuar, pra Kileni dhe tre ekuatorianët që u kapën me gjithë ngarkesën dhe 6 të tjerë që u kapën si bashkëpunëtor, sot janë të liruar, sepse janë liruar me kusht. Pra të gjithë ata që e pranuan, sot janë të lirë. Ky ka bërë 5 vite 8 muaj deri tani dhe çështja e tij është në gjykatën e lartë në Ekuator aktualisht. Dhe gjykata e lartë do vendosi, do të shprehet edhe për vendimin, por edhe për ekstradimin. Shqipëria ndërkohë i ka çuar dokumentacionin për ta ekstraduar në Shqipëri Gramozër Xhepin, sepse është një person i dënuar në Shqipëri. Ndërkohë të njëjtën gjë e ka bërë edhe Italia, edhe Holanda. Nuk e di për këto, thonë që e ka bërë dhe Spanja dhe Britania, nuk e di. A e kanë bërë, nuk kanë, por këto të tjerat i kanë verifikuar. Sepse në momentin e arrestimit, pra në 26 qershor të vitit 2014, kur është kapur Gramozër Xhepi, nuk ekzistonte si emër Gramozër dhe ekuatorianët nuk e dinin që kishin kapur Gramozër Xhepi. Sipas të dhënave që kishte policia e Ekuatorit në atë kohë, kishte kapur një person me një emër shumë interesant, që të mos e ngatëroj, Lulzim Murataj. Pasaporta ishte identike, pasaport e rregullt, e lëshuar nga kompania që lëshon pasaportat në Shqipëri dhe emiratuar nga policia e shtetit. Pra ky kishte marrë si gjithë ne një pasaport të rregullt me një identitet tjetër dhe me fotografinë e vet. Ky ishte me emrin Lulzim Murataj. Pra kjo ishte çudia tjetër se si ka arritur ai ta thyej sistemin e sigurisë të pasaporta biometrike që ka Shqipëria dhe të pajisit me një pasaport të rregullt. Duke mos qenë në Shqipëri. Duke mos qenë në Shqipëri. Pra ky s'ka qenë vetë në Shqipëri. Dhe jo vetëm s'ka qenë, po kërkojnë në gjithë në Interpol, ky kishte 3 kartela të kuqe. Pra siç kanë qenë më të kërkuarit në botë, domethënë ky kishte 3, jo 1, po kishte 3 kartela të kuqe. Dhe është dashur nga 26 qershori deri në 12 gusht të atij viti, kur drejtori i Interpolit në Lyon ka dalë dhe ka përshëndetur operacionin e përbashkët, përfshirë dhe policinë e Ekuadorit, duke bërë të mundur kapjen e një personi thotë shumë të rrezikshëm, shumë të kërkuar, i cili quhet Gramozër Xhepi. Pra, është dashur gati 2 muaj për të bërë verifikimin dhe kjo bën nëpërmjet gjurmëve të gishtave. Që ky ishte Gramozër Xhepi. Njohja faciale dhe fytyrës nuk bëhet nga fotografitë? Jo, kishte çka kishte ndodhur. Atëherë e mbaj mend që lajmin në Shqipëri u dha që ai kishte ndryshuar fytyrën, imazhin. I kërkoi regjistri, japi pamjet, pamjet janë bërë pak para se të arrestoj, punë ditësh, njëra nga fotot, pra t'japi fotot që kemi, njëra nga fotot është bërë para se të arrestoj dhe aty nuk më rezulton që ai ka bërë operacion plastik, se u tha që ka bërë operacion plastik, që shikoni, këtu është në Guayaquil. Po. Para se të arrestoj dhe nuk e ka ndryshuar pamjen e vet. Ndërkohë, me sa kujtoi unë dhe me sa di unë, njohjet që ka ky, kjo pjesë është më mbrapa, më si është në i dënuar, njohjet që ka ai, ja ka ngërkuar ta bëjë këtë gjë, që të ndryshoj dhe imazhin. Ma ditë heqit e gjurmë dhe gjishtave. Dhe aji nuk ka pranuar të bëjë këtë gjë, dhe nuk e ka bërë, nuk e di pse, po nuk e ka bërë. Ndryshe sot nuk do ishte në burg, por nuk e ka bërë. Dhe vim, merimi me situatën tani në Ekuator që të vinte ngjarja në Shqipëri. Fotot i ka dhënë vetë? Sigurisht se të vim të pyetje që më bëre te kontakti. Atëherë, burgu në të cilin ndodhet sot Gramoz Rexhepi, është burg i sigurisë lartë në kryeqytetin e Ekuatorit në Kuito. Është masa nga qytetet më të larta të botës, mbi 3000 metra. Mali më i lartë që kemi ne është korapi me 2750 sa metra, ai është pra në ndodhet në biles ndodhet në një mal një orë e gjysmë në periferi të Kuitos, po që është më lart se vetë Kuito.
Pra, është në çatin e botës i ndaluar. И pra, по вон дënimin ati. Është një burg i cili për shkak se autoritetet ekuatoriane janë vënë në monitorim ndërkombëtar tashmë, sepse mbas Kolumbis, ata u bën vendi i dytë shumë i rëndësishëm për trafikun e kokainës dhe u kthyen në një bazë operative për trafikun e kokainës për Shtetet Bashkuara, jo më për Evropë. Sot një nga portet në ngarkesat e fundit që janë kapur në Shqipëri me kokainë vin nga porti Guayaquilit në Oqeanin Paqësor, pra ana tjetër e botës. Vin futura banane dhe ato shiten vin, domthon vin në Shqipëri, kalojnë gjithë të zinxhir nga Paqësori, kalojnë Oqeanin Indian, më fal, Oqeanin Atlantik dhe hyn në futën kanalin e Panamas, Atlantik vin në Europë. Dhe vin në Europë. Shikoni pra çfarë kalvari kalon gjithë histori. Megjithatë, aktualisht ky person ndodhet në gjykim në gjykatën e lartë të Ekuadorit, është në pritje të edhe të ekstradimit, e ka pranuar ekstradimin, ai vetë ka miratuar faktin që të ekstradohet në Shqipëri. Në Shqipëri. Po, ai e ka pranuar këtë gjë. Pse në Shqipëri? Ndërkohë që nuk e di. Cilësia e burgjeve në Shqipëri me atë avokati i tij atje, domethënë avokati i tij ka zbatuar kërkesën që ka thënë ai dhe ai ka kërkuar që të ekstradohet dhe të vinë në ka pranuar pra ekstradimin dhe të kthehet në Shqipëri. Pra të ekstradohet në Shqipëri. Pse nuk e di, mbas sa familje ka në Shqipëri. Ky është nga Velça vet, në fshati Velçi i Lumit Vlorës, kudo që kanë udhëtuar qoftë një herë vetëm në krah djathësh Gjormi, në krah majtësh Velçësh. Është familjen e kanë në Shqipëri, ka tre motra dhe ka dhe një vëlla tjetër, pra janë pesë fëmijë. Babai vet, nëse jam interesuar edhe më përpara, në momentin e arrestimit është thënë që është kapur dhe babai. Në fakt, me emrin e vërtet, u tha që u ka babai. I Pelivan Pelivan Mëzgaboj e ka, Pelivan Rexhepi, por në fakt babai vet në atë kohë se e kemi verifikuar ishte në Vlorë. Ka një vresht aty në fshat dhe merret me agrokulturë. Pra, ky është këtu. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që një person tjetër atje, shtetas i huaj, një vendi tjetër jo i Ekuadorit, përdorte pasaportën, të cilën e kishte deklaruar të zhdukur apo të grabitur apo të humbur që në mars të 2014-s familja e Rexhepit në Vlorë. Është pak e çuditshme se si u ndodh një shtetas tjetër me atë pasaportë atje. Por ditën e parë në fakt është si emër real rezultonte ishte kapur babai vet, babai ishte në Vlorë. Ndërkohë personi tjetër, Lulzim Murataj, për cilin ka patur dhe gjykim në Shqipëri dhe është dënuar 4 vjet për falsifikim, në fakt duhet dënoheshin ata që ja kanë dhënë pasaportën, se ai s'ka qenë këtu. Gjithë ata që kanë lejuar që një person me këtë lloj kartele të arritë të marrë një dokument të tillë, Lulzim Murataj nuk ekziston. Është personazh fiksional. Nuk ekziston. I trilluar. Po pikërisht po. Pra nuk është uzurpim identiteti, nuk është Endri Xhavo që u thonë pasaportën. Ai ka thyer sistemin ton, ka thyer është dënuar për këtë, është dënuar me 4 vjet. Në Shqipëri është i dënuar dhe për këtë gjë, pra për falsifikimin e pasaportës. Atëherë në momentin kur është bërë, kur thash drejtori i Interpolit e shpalli si sukses të madh arrestimin e tij, atë moment edhe në Shqipëri, si them, u qetësuan që ky person në fund u kap dhe ky është dhe Shqipëria ndihmoi që të verifikonte që personi Lulzim Murataj i kapur në Guayaquil të Ekuatorit ishte Gramaz Rexhepi, i cili ishte nga fshati Velç i Vlorës. Tani, të propozoj vetëm një gjë. Të kalojmë një ndërprerje shkurtë dhe publicitare dhe rikthehemi tek intervista që ti i ke marrë atin burg dhe gjithë implikimi i dritarit Rexhepit apo Gramoz, siç thua ti, në rastin e pengmarrjes janë prengës. Dakor, do të më ky është momenti që ti thua që emri i tij ridel në skenë në Shqipëri pavarësisht gjithë kësaj historie, këtij backgroundi të shkuarë që ka personin e fjalë. Dakor, të nderuar teleshikues, jemi me kolegun Artan Hoxha, do të kalojmë në ndërprerje shkurtë publicitare, do të rikthehemi më njëherë pas pak për të ndjekur intervistën që kolegu i ka marrë Gramoz apo dritar Rexhepit në burgun e Ekuador, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak. Deri te pjesa këtu mbi gjoks është krejt i zhveshur, ka vetëm të mbafur. Pra edhe të mbathur janë mbledhura, duke më thënë më shumë si. Dhe pjesa këtu dhe lartë, pra vetëm këtu ka pak pjesë të veshur, duket që është i pajet, pra njerëzit e nxjerrin, ta personat që janë me kapuç dhe me kapele, po do të thonë e kanë kokën e mbuluar, e nxjerrin, e lënë në tokë dhe pas pak e marrin nga aty ku e kanë lënë dhe e fusin te furgoni me ngjyrë të bardhë apo ngjyrë qumshi që u tha, furgoni i cili është kapur ta transportoj nga kompleksi jashtë, aty ku është dukur sot dhe nuk po e gjej. Dhe që kush janë ta persona që kanë bërë këtë gjë, autoritetet tona e kanë provuar tashmë, sepse ata vërtet kanë hyrë në garazh, është kamera garazhit,
Pra, ata janë kujdesur të fshin kamerat e resortit dhe kanë harruar kamerën e garazhit, e cila për fat mirë të autoritetet tona të drejtësisë ka patur rezolucion të lartë. Dhe mbas pak minutash vjen një person tjetër i cili sjell tesha të reja. Dhe këta persona që kanë qenë në këtë ngjarje, pra në rrëmbimin në rrugën London të Kamës, heqin teshat që kanë dhe dalin para kamerës pa të zbuluar. Dhe veshin teshat e reja, rrobat e vjetra bashkë me trupin e të ndjerit, janë nazgjesuar. Se ku i kanë fshehur, se ku i kanë ngroposur, se ku i kanë çuar, kjo është një gjë që autoritetet tona po e kërkojnë dhe nuk po e gjejnë dot asot eksakt. Pasi por, arfek të gjë, siguria Gramoz Rexhepit, siguria që policia dhe prokuroria këmgull të deklarata e vetë që jam prenga është i vdekur, është ky filmim. Dhe në atë filmim dëshmohet qartë që viktima është i pajet. Pra personi është i pajet. Kur ja thek të Gramoz Rexhepit, ai dhe në këto kushte, ky është një element tjetër, të cilit ja thash aty duken shumë personazhe, s'do t'i them të gjithë, besoj se do të takohemi prapë herë tjetër. Dhe Gramoz Rexhepit i kam thënë që gjithë kjo histori në Shqipëri thuhet që është organizuar prej teje. Ti je njeriu që ke porositur kokainën, që e ke nisur kokainën nga Ekuadori në Angli, për llogaritë të një grupeve të tjera, sepse ai ishte në vetë atje. Pra dyshimet janë që ai është grosisë nga më të mëdhenj, prandaj quhet më i madh, sepse është vetë në Ekuador në origjinë. Dhe ka influencë nga Ekuadori, ti japi porosin në Angli dhe pastaj në Shqipëri. Pikërisht, duke qenë në origjinë, ai gjithmonë ai që është në origjinë ka aksese më të madh. Kjo është logjika. Dhe ti akuzohesh që ke porositur dhe kokainën, që ke nisur nga arkesën dhe mbasi kjo nga arkesë është grabitur, ti akuzohesh sërish si njeriu që i ia futur në kontakt me vëllezrit e viktimës, u ke kërkuar atyre që nga arkesa është e jotja dhe duhet ta kthejnë mbrapsht, sepse në të kundër do të kenë pasoja. Mbasi është bërë kjo gjë, rezulton që në Shqipëri në datën 17 janar, pra nga arkesa është marrë diku në datën 19 dhjetor në Angli, dhe në 17 janar është rrëmbyer ky person, ky shtetas, i cili tashmë është i vdekur dhe i zhdukur. Por ndërkohë në Shqipëri pretendohet që ti ke vazhduar bisedat me Ndrek Prengën që ndodhet në Burg në Angli dhe i ke ndërprer bisedat me të në momentin kur ke marrë vesh në Shqipëri Pengu është tashmë i vdekur dhe nuk mund të kthehet mbrapsht dhe gjatë asaj kohe që ke biseduar me vëllezrit e viktimës, ata të kanë kthyer 106 kg kokainë, që ishte pjesa e tyre sepse ata nuk kanë marrë të gjithë nga arkesën, pra nga arkesa u grabit nga 5 persona, të cilët e ndanë me njëri tjetrin në pjesë të vet. Po ata të kanë kthyer 106 kg kokainë dhe 700.000 pound. Pra në kompensim që të liroj vllai vet nga pengmarrja. Sa e vërtetë është e gjitha kjo? Dhe në fakt i thosh, dhe në fakt në Shqipëri rezulton ose të paktën nga kontaktet që ne kemi, atë që kam parë në media, thuhet që në momentin që ti ke mësuar që Pengu nuk mund të kthehet se tashmë ka humbur jetën, ke fol me familjen Prenga dhe i ke thënë që personat që kishin që po mbereshin në Shqipëri të kanë dalë nga fjala, Pengu tashmë është i vdekur dhe ti u ke dhënë familjarëve të familjes Prenga kush janë emrat e atyre që kanë realizuar pengmarrjen në Shqipëri. Atëherë në kushte ai ka dhënë përgjigjen e vet, por dhe përgjigjja e tij është kjo. Së pari thotë, unë ndodhem në një institucion të sigurisë lartë, shumë të lartë në Ekuador, që jam gjithkohës në monitorim. Së dyti thotë, unë nuk kam parë asnjë reagim zyrtar, as të policisë shtetit, as të prokurorisë. Ata nuk kanë shkuar as në adresën në familjen tim, nuk kanë thirrur as avokatin tim, sepse ai ka avokat sepse është në proces në Shqipëri. Dhe nuk ka asnjë urdhër kërkimi, thot as urdhër ndalimi, as urdhër arresti në adresën time. Pra, këto gjëra thot janë thënë në media, por nuk janë të vërteta thot zyrtarisht. Zyrtarisht ndaj meje nuk ka asnjë akuzë. Së pari, së dyti thot. Nuk kam parë asnjë provë që dikush të thot që ka folur me mua. Pra me Gramoz Rexhepin në Ekuator. Askush të vëzërit e janë. Pikrisht pra, po ai thot nuk e kam parë këtë gjë. Ndë të nxjerri, thot, prokuroria apo policia një tabolat, telefoni, një telefonat të përgjuar që të rezultoj që jam unë direkt nga burgu. Unë ndodhem në burg. Dhe jam i monitoruar, këtu thot, 24 orë nga autoritetet e Ekuatorit, kjo është gjë që verifikohet. Dhe ta nxjerri një provë të vetme që kam. Por, thot, nga ana tjetër, kur i përmend që gjithë kjo histori në Shqipëri është thonë që është bërë, unë thot, nuk e marë për sipër, që të them që askush tjetër nuk ka përdorur emrin tim. Dhe unë një minutë të mbaroj. Ta mbaroj dhe ma bëj pyetjen. Pra, unë thot, edhe unë kam dyshime, që dikush tjetër thot, ka përdorur emrin tim në këtë histori, për të bërë presion tek ata, dhe për të marrë nga arkesën e kokainës mbrapa.
Por, thot, unë vetë nuk kam folur me askënd përveç familjes time. Mund, sepse pyton, pse është përdorë e emrin tënë, në qofë se ke bërë ti. Pse është përdorë e emrin tënë dhe jo i dikuj tjetër. Dhe a i thot, duke qënë, thot, që unë kam një të kaluar kaq problematike. Duke qënë që unë jam një arrestuar, thot, dhe i dënuar në Ekuator. Duke qënë që unë kam njofje, thot, dhe kam qënë në disa shtetet bashkimit Evropian, i plëtsoj, thot, komponentet për të dukur një emër i besushëm kërcënus, për t'i bërë presion dikuj tjetër për të thyer ngarkesën mbrapa. Pra, a i thot, unë personalisht, thot, nuk kam folur dhe nuk jam gatëruar, pasi i shpreh ngushëllimin e familjes prenga, më vjen shumë keq që për atë, thot, për çdo njeri, thot, që mund t'i ndodhi kjo, por unë vetë, thot, nuk kam kontakt me asnjë, unë personalisht, me asnjë nga vlezrit e jam prengës e viktimës. Unë, thot, ai nuk kam fol me askënd. Një sekond, çfarë vjen? Por, thot, por, thot, nëse këtë gjë e ka bërë dikush tjetër duke përdorur emrin tim, thot, edhe unë jam interesuar ta di kush është ky që e ka bërë këtë gjë. Tere, një sekond, se kjo është shumë interesante. Ngarkesa e kokainës ishte, e pranon që ngarkesa e kokainës e datës 19 dhjetor të vitit kaluar ishte e tija, e komanduar prej tij, që ndaluan në prospekt. Jo, nuk e pranon dhe pikërisht. Ai thotë se nuk kam lidhje me këtë histori. Nuk ka lidhje as me ngarkesën e kokainës. Ai thotë nuk kam lidhje as me ngarkesën, nuk i njoh, thotë, kush janë këta nga Shkodra me emrin Dolci. Pra, pjesa tjetër që do merrte ngarkesën në Angli, nuk i njoh, thotë, dhe nuk kam dëgjuar për ta. Dhe po ashtu thot, nuk i njoh ta vëllezërit prenga dhe nuk pra, kam komunikuar me ta. Sepse në rastin se do të kishte lidhje, dikush do të kishte uzurpuar. Kurse për elemente thotë e tjerë për këta hajrit, këta si njoh e si njoh, thotë, un kam ikën 2006 nga Shqipëria, thotë, edhe nuk kam arritur t'i njoh. Por këta nuk i njoh, por thot, gjithmonë kjo është versioni i tij. Versioni që jep ai, nuk është. Po, për versionin e tij nuk po flasim për çështë vërtetë. Detyra e organeve tona është ta verifikojnë deri në një që kush është përgjegjësia e këtij, deri ku shkon ky dhe a është vërtet ky që ka urdhëruar këtë gjë. Pra dhe ja e ka bërë ky këtë gjë. Por ky pretendon që nuk ka prova, nuk ka asnjë provë thotë deri tani që të më lidhi mua dhe unë nuk kam fol thotë me as me drek prengën, as me street prengën dhe me asnjë nga këta të tjerë thotë që flitet në Shqipëri, sepse edhe të dua unë thotë nuk kam mundësi të flas ku jam. Se duhet kem kontaktet atyre, thot, duhet kem pajisjet i përdor, duhet kem një miratim nga autoritetet. Nëse do ta kishte bërë Ramuz Rexhepi, çfarë do të rëndonte kjo në pozitën e tij duke pasur parasysh që në të shkuarën dhe ka vrar, dhe ka vjedhur, dhe ka shpërndar drog. Do të kishte pozitë rënduese, do ta vendoste atë në një raport hasmërie me familjen prenga nëse do të ishte ai urdhërusi. Pra çfarë interesi do të kishte nëse e ka bërë për ta mohuar që e ka bërë? Shikoj, së pari herë për të mohuar diçka, duhet të kish parasysh që do të shikosh pasojat që rridhin prej miratimit të saj. Dhe ne kemi patur plotë raste ku persona që kanë bërë një gjë e kanë mohuar për sa kohë që nuk ka patur prova ndaj tyre. Gjëja që së pari e bën politikanët, derisa vijnë përballë provës, madje edhe kur ne nxjerrim provën, thonë është montazh. Dhe ne kemi parë se ka ndodhur në Shqipëri. Jo ka zhurm, jo është prerë këtu, iku kjo. Pra, shkuara e tij nuk ka pse ta bëj atë të pranojë diçka. Një njeri i cili ka bindjen, sa nuk ka prova ka për bindjen të. Që nuk ka lëm gjurmë mbas. Kështu di. Gjithmonë do ta mohoj. Njerëz të këtij, domethënë me këtë background, me këtë të kaluar, është shumë e vështirë ti kapësh, dhe ti dokumentosh. Jeta i ka mësuar shumë gjëra, por ai thotë unë nuk kam asnjë telefonat dhe ta nxjerr kush është telefonata. Plus që kam ngul që autoritetet zyrtare thotë nuk kanë lëshuar asnjë urdhër arresti në drejtimin tim, thotë unë nuk përfshihem akoma në atë histori. Dhe s'kam pse të mbaj përsipër diçka që unë thotë nuk jam i përfshirë. Te pyetja tjetër që bëre, te pjesa që a mund të ketë përgjegjësi direkte apo të njerëzve të ti për shkak të asaj që ka ndodhur, pra të pjesma e hasmërisë, sigurisht në Shqipëri, këto janë gjëra që ka ndodhur në kaluar. Kjo është një ngjarje që ka shkuar keq dhe unë prandaj thash që kur them ka shkuar keq, ose po shkonte mirë, se një aktivitet kriminal ishte aty gjithkohës. Dhe gjithmonë një aktivitet kriminal nuk fiton gjithmonë ti. Ne e dimë se si është fundi. Pra fundi është i paracaktuar. Ti thjesht ke në dorë kohën edhe momentin e zgjat apo e shkurton rrugën tënde aty ku je nisur. Kështu që edhe në rastin konkret, ai kam ngul që nuk ka asnjë provë që e lidh atë me këtë histori. Dhe ai thotë që nuk e mohon që kjo gjë ka ndodhur, pra nuk mohon faktin që ngarkesa po mund të jetë nisur në Ekuatori, që mund të ketë ndodhur kjo gjë në Angli, që mund të ketë ndodhur kjo tjetër në Shqipëri, që këta persona janë përfshirë aty, thotë, unë nuk e vënë diskutim këtë gjë. Por, thotë, unë nuk kam asnjë provë që më lidh me këtë histori, së pari dhe së dyti nuk i njoh ta person. Të gjitha ata që ngulin, thotë, duke përfshirë prokurorin, përfshirë dhe mua, sepse më furin në akuzëm. Unë jam nga njerëzit që e kam ekspozuar të histori dhe emrin e tij. Dhe gjëja që më tha është, më thoj një provë ti tha që jam unë.
si kuj, çfarë prove ke ti? Tha që e kam nisur unë këtë gjë. Pra që unë nga Ramon Recepi kam urdhëruar që të ndodhi kjo gjë në Shqipëri. Dhe që kam folur me autoritetet britanike. Përse, domethënë, se ti the e ke pyetur, përse do të merrin emrin tënd? Ai tha që i plotësoi të gjithë komponentët për të qenë një person. Domethënë, jam një emër kërcënues për çdo që merret me këtë lloj aktiviteti në Europë, sepse unë gjendem në Ekuator. Unë gjendem në Ekuator, jam në burg këtu dhe jam një emër thotë që të gjithë më njohin që merrem me këtë punë, më njohin për shkak të kaluar sime. Pra i arratisur, i kërkuar, i dënuar, i kapur, i ka të gjitha, i akuzuar për vrasje që 18 vjeç. Si kishte rënë ai në dieni të kësaj historie? Ai thotë që kam qenë jam në survejimin e autoriteteve, nuk flas dot e të tjera, megjithatë nga tele. Ai thotë çdo gjë monitorohet. Çdo gjë monitorohet. Ai tip flas dot, se ndryshe s'do ta të komunikoja unë. Fakti që unë kam gjetur një mënyrë komunikimi, do thotë që nuk është e pamundur të komunikosh. Si ndjek aktualitetin në Shqipëri? Si kishte mësuar për historinë, për këtë ngjarje? Sigurisht që ai pretendonte që nuk i di të gjitha hollësitë. Ka filluar të interesohet për historinë në momentin që është përfshirë emri i tij dhe të kërkoj shpjegime, plus që më mbrapa si duket do të patur informacion nga familjarët e vet, sepse edhe ata janë shqetësuar. Thash ai ka njerëz në Shqipëri, ka familjen, ka motrat, ka vllajin, ka miq, ka shok. Dhe biles një nga detajet se mi bërë që më kujtove, është fakti që a i thot që jam përpjekur në çdo arratisje të mos bëjt dëmë. Parimi im nëmër njërë të mos dëmtoj njëri. Pra të mos shkaktoj dëmë, mos bëjt krimet tjerë përveç ati që kam bërë. Dhe kujtojnë rastin, dhe këto thot e kam bërë edhe në Itali, thot, edhe në Holland, edhe në Belgjik, ma di edhe në Shqipëri, thot, më ka ardhë keqë që dy policët, për të vetë njërë, sa që më ka ardhë keqë që dy policët, që kontaktuan fizikisht me mua, kur unë arratisa nga Durrësi, thot, janë u dënuan dhe u futën burë. Dhe për këtë gjë thotë u kërkoi ndjesë edhe atyre, thotë, por unë jam përpjekur të mos shkaktoj dëmë të tilla. Kurse në rastin konkret, ai kam ngul që nuk ka prova që e lidhim me këtë gjë. Dhe në ato momente, pra, unë kisha akuzat, kisha bisedat që pretendoheshin që ishin të regjistruara dhe ishin biseda mes tij dhe vëllezërve Prenga, por gjithmonë kisha në përgjigje nga krau tjetër, më nxirr një tabulat ose një dokument zyrtar që të provoj që jam pikërisht unë njeriu që kam folur me Ndrek Prengën, apo Mastrit Prengën, dhe jam unë njeriu që kam urdhëruar këtë gjë. A është dikush tjetër që ka përdorur emrin tim? Nuk e vë dorën në zjarr thotë se kjo gjë mund të ndodhi. Dhe unë nuk e di. Dhe unë i plotsoj thotë elementët për të qenë një personazh kërcënues. Por thotë unë nuk jam i përfshirë dhe për këtë gjë thotë edhe familjes që i ka ndodhur fatkeqësia thotë i shpreh ngushëllime dhe personave të tjerë thotë të përfshihen në këtë histori, u kërkoi thotë që të marrin përsipër çfarë kanë bërë në këtë histori. Pra, se cili, dhe kështu e mbyll. Unë, thot, jam Gramoz Recepi, dhe mbaj përgjegjësi për çdo gjë që bëj unë, thot. Çdo gjë që bëj unë. Jo për gjëra, thot, që dikush tjetër kërkon që ti bëj unë, ose kërkon të mi faturoj mua. Ka ndonjë ide se kush mund ta ketë bërë? Nuk foli në lidhje me këtë gjë, sepse, thash dhe njëherë, ai tha që nuk i njifte këto person. Nuk i njifte, domethënë? Nuk i njifte. Nuk kishte njohje personale me këta person. Ty, Artan Hoxha, të lindë, ku di unë, kurioziteti profesional, dëshira për të sfida, të gjitha bashkën që pas sa interviste të vështirë, të veçantë, të bësh një intervistë me vëllezërit Prenga? Absolutisht. Sepse gjithë e panjohura historisë është... Jo vetëm më lindë kjo, ne kemi parë këto kohë, disa tentativat kolegëve të mirë, cilë në gjerasin edhe t'i përgëzoj, edhe t'u e përkuraja, sepse janë në trusnit madhe, jo më shumë trusnin e lajmit, po në trusnin, sepse nuk ka patur bashkëpunim në këtë histori. Familia Prenga nuk ka bashkëpunuar as me median, as me policinë në autoritetet. Për këtë punë. Që në fillim nuk ka bashkëpunuar. Dhe gazetarët kanë qenë në presion gjithë kohës. Dhe nuk kanë qenë të mirë pritur. Sigurisht, unë mi pres çdo njeri dhe sigurisht do të tentoj të bëj kontakt me çdo pjestar të familjes Prenga, apo personat të tjerë që janë përfshirë në këtë histori, që u shpërmëndur emrin në këtë histori, dhe jam kurios të ditë cilët janë faktet që ata disponojnë, cilat janë deklarimet e tyre, cilat janë dëshmitë e tyre mbi këtë ngjarje, dhe sidomos cilat janë provat që ata disponojnë për implikimin në këtë histori direkt të personit fjalë të Gramoz Recepi. Ashtu siç thash edhe një herë, u bëi një herë, kjo është më tepër profesionale, si ftesë personale, që në rastin në një nga mediat, apo kolegët e mi do t'i kenë ato pamje, për shkak të efektit të rëndë që ato kishin, unë personalisht tash kam zgjedhur që ato pamje mos i publikoj, ka pas disa ngjarje që ka një limit, mendoj unë që ne nuk duhet ta kalojmë. Dhe është limiti
human. Pyetja e fundit, thelbi, do të thënë, intervista ishte e gjatë, u deshko për ta zbardhur. 3 ditë po. 3 ditë po. Po, është më zbardhë se ti ishe zyrë shtypi. E dëgjoja, e regjistroja dhe më mbrapa më duhej ta zbardhë. Çfarë ka tjetër detaje përveç heqjes nga vetja të një përgjegjësie të rëndë në ulën? Jo, ai shpjegon të gjitha që sapo thash pak më parë. Pra gjithë ato që un kam folur nga momenti që ne filluam sot bisedën. Ai domethënë shpjegon gjithë background-in e tij. Të gjithë ato që un shpjegova janë intervistë. Kjo historia janë prengës është vetëm një kjo, pra, nga në intervistë në intervistën e tij janë të sqaruara me detaje gjithë ato ngjarjet akuzë ku ai thotë që jam kapur për trafik droge, jam dënuar, jam arratisur, i tregon gjitha vetë. Pra ai rrëfen, si them është un i kam dhënë mundësinë që ai të shpjegojë të gjithë. Sot në faqe është e gjithë intervista apo një pjesë e saj? Jo, një pjesë e saj, pjesa tjetër do të jetë nesër, thashë ishte shumë e gjatë se bëhet dhe e palexueshme kur është shumë e gjatë. Kështu që ne do të mundohemi që ta japim të gjithën për publikun, ta bëjmë të aksesueshme dhe të lexueshme. Sigurisht tash un jam dhe do të vazhdoj kësaj historie hulumtimit për shkuar deri në fund së pari për të ngushëlluar viktimat e pafaqshme të historisë, sidomos familjarët e të ndjerit. I cili, të cilët kanë hapur derën e mortit, nuk kanë ende sot një kufom, një trup, mbi të cilin, si them, të ngashërej, nuk kanë ende trupin e familjarit tyre, dhe deri sa kjo të gjendet, unë kam bërë të njëtë një gjë për Remzi Hoxhën që ka humbë që në 95-ën, jemi 25 vite larg. Pra, këto janë ngjarje shumë të rënda që ngrenë pikpyetje shumë të mëdha edhe mbi sigurinë në vend, edhe mbi agjencitë e zbatimit të ligjit, edhe pse në rastin konkret rezultoi që hetimi i policisë dhe i prokurorit, ka qenë një prokuror i Tiranës, ka nevojë të përmend emrin besoj, dhe grupi i hetimit i policisë, që kanë hetuar për mua si në asnjë rast tjetër, kanë qenë shumë rigoroz deri sa kanë arritur të dokumentojnë se çfarë ka ndodhur brenda territorit shqiptar. E kam thënë rënë parë që kjo është një ngjarje e shtrirë në tre kontinente. Një prokuror i Tiranës me dy apo tre oficerë policisë gjyqësore mund të hetojë një ngjarje që fillon nga në tre kontinente nëse marrin për të mirëqenë pikërisht ashtu deri tani. Ramos Recep, por qoftë ai e mohon, mund të jetë një ngjarje e mbetur brenda apo brenda Europës. Kështu që kjo është një ngjarje që kërkon pra duhet të çik nerva dhe durim, por edhe çik rigjë ti je rigoroz për të mbledhur dhe për të bashkuar copat e mozaikut, që në fund të kemi një mozaik të plot mbi realisht çfarë ka ndodhur. Sigurisht kjo është, unë nuk po them që kjo është e vërteta 100%. Kjo është e vërteta që pretendon dhe që tregon personazhi i cili është akuzuar si urdhërues i asaj që ka ndodhur deri tani. Elementet e tjerë ne presim t'i zbulojmë në vimësi. Çdo kush, dhe unë do t'i bëja thirrje, që ka të dhëna mbi këtë gjë, që ka informacion, që implikon dhe vetë personazhin në fjalë, në rastin më të mirë t'ia dërgoj policisë shtetit dhe ndihmoj grupin hetimit, në rastin tjetër kur nuk ka besim të autoritetet, do ta bëjmë ne dhe t'ia çojmë të njëjtën gjë, do t'ia çojmë autoriteteve, që në fund fundit qëllimi i përbashkët i gjithëve është që e vërteta të dalë në shesh dhe krimi të ndëshkohet. Artan Hoxha, shumë faleminderit që ishim bashkë. Në vërtetë shikues me kolegun Artan Hoxha, i palodhur si gjithmonë mjaft detajist në informacionet që sjell dhe të verifikuara. Edhe një herë kujtoj për gjithë ju www.abcnews.al intervista me Gramoz apo dritare Xhepin.